Ideologjik merret si një mirë dhe merret si një problem shumë i madh që kanë partitë, që ne nuk e ndajmë këtë mendim. Është shumë normale që partitë nuk kanë ideologji deri tani. Një pjesë e madhe e partive janë formuar me kohë krizash, me kohë rezistencë, me kohë lufte, dhe realisht nuk është se janë bashkuar të varfrit e një partie apo klasës mesme një parti apo biznesi, por janë afruar në kohë të krizave. Kështu që aty shumë është e kuptueshme që nuk e kanë pyetur njëri tjetrin nëse ju jeni për të vëshet lartë apo jeni për lirit biznesive, sepse në ato rrethana kur janë bashkuar ato gjëra nuk kanë qenë prioritet. Por sidoqoftë, kjo nuk do të thotë që partitë nuk do të zhvillohen dhe nuk duhet të zhvillohen. Një efekt frigoriferi gjithashtu ka pasur edhe fakti se neve na ka qeverisur Bashkia Ndërkombëtare për shumë vite dhe nuk jemi ballafaqohuar me shumë pyetje që tani gjithmonë më tepër po ballafaqohemi. Dhe kjo gjithashtu ka shërbyer se e ka ngrirë atë evoluimin e subjekteve politike në ideologji siç duhet të kenë, por tani gjithmonë më tepër në mendimin ynë është që kjo gjithmonë do të shkojë duke u zhvilluar më tepër dhe jemi të shpëtuar kur ka deputet që kalojnë nga një parti ose braktisë një parti për shkak të qëndrimeve që i merr subjekti, mirë po janë qëndrime që subjekteve ku i punohen dhe shpesh është për herë të parë bisedohen. Shpesh për herë të parë bisedohet qoftë për shamia, për herë të parë bisedohet për tema të tjera dhe partitë në një familje duhet të marrin qëndrime dhe në një mas madhe partitë akoma nuk i kanë edhe mekanizmat se si vinë deri te një qëndrim për një çështje konkrete. Dhe këto janë gjëra që ne dëshirojmë që të ndihmojmë partitë që të zhvillojnë. Që në këtë aspekt shpresojmë që sot mos kuptohemi si nuk e keni ose nuk e keni bërë, por sinqerisht si një fillim i një debati shumë konstruktiv mes politikologëve dhe partive politike, por edhe mes të partive me shoqërinë civile, me shoqërinë në përgjithësi. Dëshirojmë që diçka komplementare që t'i pyesim edhe qytetarët se çfarë mendimi kanë për këto qëndrime dhe t'u ofrojmë së pari këto dhëna partive që të shohin realisht partitë së pari nëse kanë përputhje apo shpërputhje me qytetarët e vetë i përket temave të ndryshme, qoftë taksave doganore apo të tjera. Mbetet fakt se ne nuk i debatojmë shumë nga këto gjëra. Për shembull, ne kemi debate me vite për gjëra që ndoshta janë mjaft minore, por diçka si TVSH që 16% nuk është debatuar asnjëherë, as është lart, as është e ulët. Dhe këto janë gjëra që ne duhet si shoqëri gjithmonë më tepër të diskutojmë dhe partitë duhet të kenë pozicione për to. Shpesh do të thotë pozicionin ideologjik përcakton leadershipi një partie. Nuk jam i sigurt nëse leadershipi në moment që përcaktohen apo rreshtohen për një grupacion evropian me një ideologji caktuar, nëse e kanë me veti pjesën e vetur të partisë apo jo, dhe është mirë që ne të ndihmojmë partive që ta dinë këtë, sepse ndoshta mund të kenë kriza me të ardhmen brenda partisë ose me votuesit e vet, nëse e bëjnë një përzgjedhje të gabuar. Gjithashtu për shkak të faktit që janë mbledhur partitë janë mbledhur në rrethana të ndryshme, është shumë normale që brenda secilës partie dhe kemi persona që më shumë brengosen për ndihmat sociale, disa të tjerë më shumë brengosen për çështje shëndetësore, dikush më tepër preferon sektorin privat se sa publik edhe të tjera. Dhe tani kemi do thotë këto qëndrime zakonisht në shumicën e partive janë për brenda secilës partie e kemi një konglomerat të mendimeve të ndryshme dhe shumë e paqartë se si do të shkojë ky evoluimi i partive, nëse si do të ndahen, sa transfere kalimtare do të kemi derisa të fillojnë partitë që të zhvillojnë një profile më të qartë. Ne kemi analizuar gjitha raportet e mëhershme, një pjesë e madhe të tyre të financuar dhe të përkrahur nga Friedrich Ebert, fondacioni Friedrich Ebert, si fondacioni që më shumë i ka përkushtuar kësaj teme shumë afatgjate, kur gjithë janë marrë me tema shumë akute për vendin tonë, mu vjen mirë kur shoh donatorë që merren edhe me tema shumë afatgjate, të cilat pa cilat nuk mund të zhvillohemi si duhet. Tani, çfarë kemi bërë ndryshe? Çfarë kemi munduar të bëjmë ndryshe, që është mësuar për metodologjinë është, nuk kemi munduar që t'i fusim partitë në mënyrë artificiale në një kuadrant. Është janë ato kuadrante që tani do të vinë tek ideologjisë, nuk kemi munduar të themi kjo parti nuk do të thotë që një parti duhet të jetë domosdoshmë që të bie në një kategori ideologjike. Çfarë kemi bërë është, kemi bërë intervista me 15 zyrtarë të secilës parti, zyrtarë të lartë, është fjala, nënkryetar, deputet, kryetar komunash, apo në rastin më të ulët ndoshta ndonjë kryetar të degë, por kryesisht njerëz me shumë dikim në parti. Qëllimi është të bëjmë 40, prandaj këto të gjetura sot janë preliminare, që kemi dashur që kemi një diskutim
vazhdojmë ta finalizojmë punimin. Dhe se gjithë aty nga 15, ju kemi bërë 40 pyetje. 40 pyetjet janë nga tema më të ndryshme, ka tema ekonomike, politike, sociale. Dhe të 40 pyetjet ka pas diku në afër 10 opsione secila prej tyre. Arsyeja që kemi pasur 10 opsione është që të ketë sa më shumë mundësi për të përgjigjur dhe të kemi sa më shumë mundësi për të matur sa më saktë ato përgjigje. Përgjigjet do thotë janë ranguar nga përgjigjet do thotë në një ekstrem, ta zëm mund pa të pastaj një shembull një pyetjes, por ta zëm një nëse pyesin për doganat, nëse taksa doganore duhet të jenë 10%, në një ekstrem do të duhet të ndihesin shumë, ose duhet të ulet duhet të ishin komplet, atë si pyetje ndoshta tërësisht e djathtë apo pyetje tërësisht e majt, por me shumë opsione në mes që të mund t'i numërojmë sa më saktë dhe ta kemi atë matin, atë veglën matëse që të jetë sa më fine. Një sfidë e madhe ishte ku të t'ja vjen zero. Së pari, dhe këtu kemi humbur disa muaj, që ku t'ja vjen zero se cilës pyetje. Sepse zero nuk është diçka aritmetike, por jemi diskutuar shumë se ku është mesi i përgjigjes së secilës pyetje. Dhe këtu gjithashtu nuk mund të merrshim përgjigje nga vende tjera, sepse kemi ardhur në përfundim që edhe majta dhe djathta fiton kuptimin në kontekstin lokal, dhe nuk mund të marrim vetëm shabllon një pyetësor nga Franca apo nga SHBA të ta përdorim ato tek ne. Por shumë aty. Së pari, zero nuk gjendet në të njëjtën vend. Kemi dashur të shikojmë situatën reale ku është dhe t'ja përcaktojmë një vlerë numerike situatës reale. Për shembull, dhe përmenda taksën doganore, nëse 10% është pak në të djathtë apo pak në të majt. Dhe këtu jemi të diskutuar shumë, du të falenderoj edhe FES-in, edhe NDI-n, edhe shumë politikologë tjerë të vendit që kemi diskutuar me ta, e munduar të analizojmë dhe të rafinojmë veglën sa më shumë që është e mundur. Diçka tjetër, do të edhe pyetjet i kemi bërë që të jenë veçanta për kontekstin tonë. Nuk kemi kënaqur me të marrim pyetjet e gatshme nga vende të tjera, sepse na është dukur që nuk e masim realisht atë që duhet ta masim. Një sfidë që ka qenë është peshime, është njëri nga slajdet, dhe këtu mund shihni, tani nuk do të hapi për diskutim, por nëse një për jush mendoni, këtu jemi diskutuar me së paku 15 individ, që na ka marrë mendja që janë autoritet për këtë temë. Për shembull, një temë si imigracioni mund të ketë një peshë shumë të madhe në SHBA apo në Francë, por tema e imigracionit ose nuk do të ketë fare temë në Kosovë, apo nëse po do të ketë një peshë shumë të vogël. Prandaj ne kemi përzgjedhur si një temë që ekziston, por e ka peshën e vogël, për shkak që Kosova nuk ka problem me imigracionin, nuk është temë akute, por po ja vetëm si një shembull se si jemi munduar që këtë pyetësorin ta bëjmë diçka shumë specifik për rrethanat tona. Na ka dhënë shumë punë më madhe se sa kemi pritur në këtë aspekt, por sidoqoftë ta më mirë ta bëjmë një herë mirë dhe ta kemi si vegël gatshëm se sa të bëjmë diçka shkelëshko. Këtë vegël është shumë vështirë ta bëjmë, edhe ashtu vetëm mënyrë që do ta bëjmë është duke studiuar shumë detajisht se çfarë qëndrime kanë partitë me etiketa ngjashme në vende të tjera. Do të thotë, për çfarë qëndrojnë partitë pajtisë në rrethana të ndryshme dhe kemi studiuar jo vetëm në vend në shumë vende, edhe SHBA-s edhe në Evropë. Do të thotë çfarë qëndrime kanë të majtët socialistët e të tjerë, nuk është në punim, por kemi disa qindra faqe qëndrime shto partive në vende të tjera dhe nëpërmjet përgjigjeve që ata kanë qëndrime që kanë edhe për TVSH-n, edhe për abortin, edhe për LGBT, të drejtat e të tjera, jemi munduar që të edhe ashtu kemi ardhur edhe deri te numrat dhe deri te ato numerifikimi i përgjigjeve që ne kemi bërë për vendin tonë. Kështu që nuk dëshëm të lodhim me këto më tepër, por nëse ndonjëri prej jush, sidomos politikologët që janë rreth tavolinës, janë më të interesuar për diçka që mund ta bëjmë një diskutim. Fakti kemi pasur disa diskutime, edhe një pjesë prej jush kemi qenë në 3 diskutime që kemi pasur më herët kur e kemi diskutuar jo vetëm një me një, por në grup të politikologëve kemi diskutuar edhe veglën të cilën e kemi përdorur për diskutim. Po i kaloj disa, janë disa, po dalë drejt e ky slajd që shkojmë